Uf, u lodha, por ndihem kaq mirë pas notit. Uf, u lodha, por ndihem kaq mirë pas notit. Edhe unë. Ja, pi pak ujë. Është e rëndësishme të qëndrojmë të hidratuara. Edhe unë. Ja, pi pak ujë. Është e rëndësishme të qëndrojmë të hidratuara. Faleminderit. E di, ti gjithmonë më thua të pi shumë ujë. Faleminderit. E di, ti gjithmonë më thua të pi shumë ujë. Sepse është e shëndetshme. Pusho pak tani, pastaj mund të notojmë sërish. Sepse është e shëndetshme. Pusho pak tani, pastaj mund të notojmë sërish. Mirë, a mund të bëjmë një qull të ngrohtë kur të kthehemi në shtëpi? Mirë, a mund të bëjmë një qull të ngrohtë kur të kthehemi në shtëpi? Sigurisht, sigurisht.